Një lajm i ri vjen nga Gjermania për të gjithë shqiptarët. Mësohet se nga 7 janari shqiptarët do të munden të punojnë legalisht në Gjermani vetëm me dokumente të shteteve të tyre dhe kjo vlen për qytetarët të Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë, Serbisë dhe Bosnjë-Hercegovinës. Dihet që Gjermania ka nevojë për të paktën 260.000 punëtor të rinj emigrant çdo vit për të përmbushur nevojat e saj. Këtë herë shteti i njohur për vjeljen e infermierëve shqiptar është duke kërkuar punëtor për korjen e asparagut. Punëtorët mund të fitojnë deri në 1500 euro në ditë. Ky informacion është shpallur zyrtarisht nga kancelaria ku thotë se qytetarët do të munden të punojnë në vendin më të zhvilluar të BE-së.